Më 8 dhjetor të vitit 1990 në qytetin Studenti në kryeqytet nisën protestat e para të studentëve dhe pedagogëve të Universitetit të Tiranës. Protestat u shoqëruan edhe me grevën e uris, e cila kërkonte heqjen e bustit të diktatorit Enver Hoxha nga sheshi Skënderbej, si dhe lejimin e pluralizmit. Sot 23 vjet më pas, qytetarët Dursak, të pyetur për mikrofonin e radio-televizionit Adrianet, theksojnë se në këto 23 vite demokraci, Shqipëria ka bërë shumë arritje, dhe se qytetarët kanë të drejta të plota e të barabarta dhe mund të jetojnë në harmonie pa frikë. Ka ndryshuar diçka Shqipëri, ka ndryshuar. Nuk ka asaj periudhë që ka qenë dikur. Por prap ka një çik vështirësi. Tani çfarë të drejtash dhe lirish kemi krahasuar me periudhën më parë? Është njerëzit janë të lirë këtu në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Dalin shkojnë ku të det qefi. A mendoni se lëvizja studentore ishte një nga më të rëndësishmet? Ai që me lëvizje ka më e para lëvizje, ka qenë edhe vajza ime në Tiranë ishte studente në fakultetin e gjuhëve huaja për gjuhën anglisht. Edhe mori pjesë në lëvizjen e parë studentore. Ishte një lëvizje pozitive? Pozitive, edhe i hap, hapit që të thushë dritën e popullit ton. Shumë e rëndësishme, po mërësi se unë atërë kam qenë komunisa dhe nuk me ardhi mirë, po tani e kuptoj që kemi pas gabim. Njerëzit janë gjithë lirë, bëjnë çfarë duan, shkojnë ku duan. Demokracinë e kërkojshin gjithë, dhe më thonë. Ta shqit pakten në shimet janë ma tepër ke kjo levizja lirë, e njëzet, mendimi lirë, e drejta fesë është shumë është një faktor vendimtar, dhe më thonë. Po edhe lufta klasëve që ishte, dhe më thonë, shumë ishte përhap shumë në kohën e munizmit. E drejta e jetës, fillimisht, dhe më thonë është e para. Ajo privohet nga të gjitha anët, e drejta e fjalës, e drejta e të menduarit ndryshe sipas konvështrimit të çdo personi, por janë shumë drejta që tani janë të lira, janë për çdo njeri. Nuk kemi asnjë luftë as asgjë ndaj fesë, pra kushdo është i lirë të besojë siç e domethënë besoj kudo, ndaj në Zot, ka edhe që janë ateist, pra janë të lirë, nuk e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Ky ishte slogani lëvizje studentore e cila shumë shpejt u kthye në një revolucion kombëtar demokratik. Në të spikatën disa persona që do të ktheheshin në personalitete me ndikim të madh politike shoqëror në vendin ton, si ish kryeministri Sali Berisha, Eduard Selami, Azem Hajdari, Ilir Meta e të tjerë.